Receta e sotme është një nga ato receta të thjeshta me përbërës që të gjithë i kemi në shtëpi, por me një aromë dhe një shije që do t'ju befasoj. Fillojmë me përgatitjen. Për këtë recetë do të na duhen 300 ml qumësht të ngrohtë, një e bardhë veze, 7 gram maja birre, pak sheqer, gjysmë luge kripë. I përzihem përbërësit të gjithë bashkë. Më pas do të shtojmë 700 deri në 750 gram miell, të cilin do ta shtojmë gradualisht duke e përzier mirë. Brumin do ta punoj mirë me duar. Më pas do të hedhim 60 gram gjalpë në temperaturë ambienti dhe do ta punojmë sërish brumin. Pasi brumin e kemi punuar mirë, do ta lejmë të pushoj për rreth 1 orë. Pas 1 orë, brumin do ta kalojmë në tavolinën e punës. Hedhim pak miell në mënyrë të tillë që brumi mos na ngjisë. Brumin do ta ndajmë në 12 pjesë duke formuar 12 kulaç të vegjël. Kuleçet do t'i vendosim në një pjatë, të cilin e kemi lyer më parë me vaj lule dielli. Më pas do t'i lyejm sërish sipër dhe do t'i lejmë të pushojmë për 10 minuta në mënyrë të tillë që të zbuten kuleçet. Pas 10 minutave do t'i hapim siç shihet në video dhe brenda do t'i vendosim djathë gouda. Do të vazhdojmë në këtë mënyrë me të gjithë kuleçet. Pasi i kemi mbushur të gjithë kuleçet, do t'i hapim siç shihet edhe në video dhe do t'i japim formë.
Sipër do t'i lyejmë të verdhën në një veze. Sipas dëshirës, më pas mund t'i hedhim fara të zeza ose fara susami. Më pas do t'i pjekim në furrën e parangrohur me 200 gradë për rreth 20 deri në 25 minuta. Tashmë pogaçet janë gati për të konsumuar, janë të buta pambuk dhe kanë një aromë fantastike. Nëse i provoni ju bëftë mirë, dhe nëse video pëlqeu, mos harroni të bëni like, koment dhe të ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit që më ndiqni.